shumë nisma dhe cilat kanë synuar gjithmonë përthithjen e talenteve të reja apo të atyre që duan të kontribuojnë në politikë. Mos haroni nismën Gati për Shqipërinë, e cila e drejtoi diasporës dhe e cila në fakt solli në Shqipëri shumë elemente të talentuar të cilët shërbejnë për vendin. Nisma deputeti që duan vitin 2021 gjithashtu pati disa produkte të shëndetshme të njerëzve që sot shërbejnë, kështu që tani kemi hapur garën për nismën deputeti që duan 2025 dhe për Akademinë Politike, dhe ajo që mund të them me siguri është që kjo është realisht një tentativë serioze për të tërhequr elementet më të mirë për të bashkuar politikës. Kështu që kushdo që ka skepticizma do të bëhet shumë pishman nëse nuk aplikon vetëm duke patur parajgjykimin e nëse funksionon kjo nismë ose jo. Zoran Kuko, dhe një pyetje para se kaloj dhe te kolegu Gjani, se do flasim pak edhe për zhvillimet që priten brenda PS-s në fundjavë. Pra kjo iniciativë është për të marrë të rinjtë të talentuar në politikë apo për të futur dhe për qenë lista për kandidat për deputet? Së pari, kjo është një nismë për të gjitha ata që mendojnë se nuk kanë një derë të hapur apo nuk din ku të trokasin në dyert e një partie politike, pra njerëz të cilët nuk janë marrë me politikë në mënyrën klasike të fjalës, por që duan të kenë një angazhim. Kryeministri e tha dhe kryetari i partisë e tha në kongresin e Korrikut që kjo nismë synon në rast parë që ne të shohim cilët janë ata që realisht kanë një impuls politik, kanë një refleks politik për te jetës të tyre profesionale. Një pjesë e tyre është do të shërbej pa tjetër në administrat apo në vëndet të cilat i shërbejnë vëndit tonë, bazë profesionet të tyre, dhe pa tjetër një pjesë e tyre do të jetë seleksionuar për listat e deputetve. Rëndësishme është që ata që aplikojnë në këtë platformë, pa tjetër që do të kenë një vëmëndje të drejt për drejt nga leadershipi partis, ajo për të cilën sot në Shqipëri kemi ka shumë nevoj, sepse ka realisht njerëz të talentuar, të cilët duan të aderojnë në parti politike, dhe nuk po flas vetëm në Partinë Socialiste, por nuk gjejnë një derë të hapur. Mili, si e shikon këtë iniciativë? Ja, nisma duket pozitive dhe realisht Partisë Socialiste nuk i kanë munguar idet novatore në formë. Problemi i PS-s, edhe jo vetëm PS-s, po gjithë partive, kur vjen fjala tek këto lloj nismash, është zbatimi tyre, sepse në fund kthehen vetëm thjesht sa procedura fasad për të dukur modern. Dhe janë pothuajse një pjesë e emrave që qarkullojnë prej vitesh politik. Në fund ata mbetën. Sidomos po ndoshta edhe PS. Dhe problemi nuk është se si hyn, a ka mekanizma për të hyrë. Ky është një mekanizëm për të hyrë në politik. Problemi është si certifikohen emrat e këtyre njerëzve që shpallen nesër kandidat, dhe të gjitha dimë që kalojnë tek një grup i ngushtë njerëzish në Partinë Socialiste, Partinë Demokratike apo Partinë e Lirisë dhe të tjerë. Dua të them që në fund është kryetari ai që vendos dhe një grup i ngushtë njerëzish, pavarësisht se mund të ketë edhe shqiptar jashtë vendit që duan të jenë deputet, qoftë Partisë Socialiste dhe partive të tjera. Domethënë nuk është problemi i nisma, problemi është zbatimi i tyre. Dhe PS-ja ka treguar që në fund prap ajo lista e ngushtë kalon aty. Ka ndonjë përzgjedhje interesante, por në fund janë njerëz që kanë besimin e kryetarit. Jo vetëm te PS-ja, dhe te partitë tjera. Zoran Kuko kishte diçka për replikë. Po, në fakt po është eksaktësisht ajo që me të cilën fillova edhe përgjigjen dhe pyetjes që më drejtuat, ky skepticizmi që ekziston lidhur me portën e hapur, nëse kjo portë është realisht e hapur apo është thjesht fiktive. Duam të themi që të paktën në Partinë Socialiste ne vazhdimisht kemi patur prurje të reja. Unë vetë kam ardhur si një pjesë e një platforme të prurjeve të reja.